dhuna të këtë rind është një problem global i shëndetit publik. Dhe si e til përfshin një sër aktesh, duke filluar nga nga të dhe lufta fizike, e deri të kësulmet më të rënda seksuale dhe fizike, shpesher duke shkuar deri të kë vrasjet. Si pas statistikave që jep organizata botërore e shëndetit, në mbar botën vlerësohet se gjdo vetë ndodhen rrath 200.000 vrasje me stërinve nga mosha 10 dheri në 29 vjeqë, duke bëra të shkaku në 4 kryesor të vdekjeve për njerëzit në këtë grup moshë. U bëshëja thot se globalisht 84% e viktimave të vrasjeve të të rinjve janë meshkuj, e madje edhe shumica e autorve janë gjithashtu meshkuj. Dhuna seksuale gjithashtu është një pik tjetër që prek të rinjt në botë. Studimet të OBSH-s thonë se në nivel global, 1 nga 8 të të rinj raportojnë abuzim seksual. Pra, 1 nga 8 të të rinj janë viktimë këtij krimi. Statistikat e krimeve nga të rinjt kryesisht të moshës së mitur janë gjithmonë në rritje. Si pas Departamentit të Drejtësisë së Shteteve të Bashkuara, numri i arrestimeve të të rinjve për krime është rritur për 67% që nga viti 2006. Si pas o bëshës, faktore që mund të ndikojnë një shtytjen e të rinjve, kryesisht të moshës minore, kundrejt krimeve janë nga më të ndryshmet. Kjo organizat lison hiperaktivitetin, që e sieljes, përfshirjen e hershme me alkoholin, drogën eduhanin, e duhanin, për kushtimin e ullën dhe shkollës dhe dështimin në shkollë, ekspozimin dhe dhunës në familje, praktikate ashpra disiplinore, prindrore e shumë të tjera.